Zoti Kryeministër, ju morët detyrën në një kohë kur pritet të rifilloj dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Sa jeni i gatshëm të merrni përsipër një proces të tillë? Por besoj se procesi është bukur mirë i kornizuar sa i përket edhe pritjeve tona si shoqëri dhe si shtet, po edhe procedurave edhe parimeve që duhet ndiqen në procesin e dialogut. Të para ne hym këtë proces për të përmbyllur marrëveshjen me Serbinë që duhet të rezultojë me njohjen përfundimtare, sepse ka disa vite që po dialogojmë për tema që janë më teknike ndoshta, për normalizim të marrëdhënieve mes të dy shteteve, për qarkullim të lirë etj. Etj. Në segmente të ndryshme, ndërka që tash duhet ulim për të përmbyllur komplet marrëveshjen, cila domosdo, sepse vetëm kështu ka kuptim, duhet të shojë në njohjen reciproke në mes të dy vendeve para. E dyta asaj përket parimeve që duhet të përmbajmë, unë besoj që është mjaft e qartë, kemi pozicion të qartë si koalicion qeverisës, se në qëfar format hynë këtë dialog, i cili formatin mas të madhë është përsaktuar dhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese vitin e kaluar me atë ligjin për dialogun, ku qartësohen qartë, sakt, kompetencat e institucioneve, bazëve të institucioneve të Republikës Kosovës, sa i përket procesit të dialogut. Zoti Kryeministër, para se të rifillojmë këto bisedime, duhet të hiqen masat që janë vendosur nga qeveria e Kosovës, siç është reciprociteti ndaj mallrave nga Serbia. Ju jeni zotuar që do ta bëni një gjë të tillë. Kur mendoni ta bëni një gjë të tillë? Ne jemi zotuar që do të heqim të gjitha pengesat që lidhen me procesin e dialogut. Në ditë arshme do të marrë vendimet e nevojshme që këto pengesat të hiqen. Të japim frymë dialogut, të japim mundësi dialogu, sepse kështu i kemi dakordimet me partnerët tanë ndërkombëtar që t'i japim mundësi dialogut. Nëse eventualisht dialogu nuk është i suksesshëm, ne sigurisht e ruajmë të drejtën tonë si shtet në bazë të kushtetutës dhe ligjeve në fuqi që të vendosim të gjitha masat reciproke kashi Serbisë edhe vendeve tjera që nëse kjo shihet si e nevojshme. Por ajo që është rëndësishme te këto masa është që këto masa mund të kenë sukses vetëm nëse vendosen në dakordim me partnerët tonë ndërkombëtar. Kemi pa historikun të zëm të taksës 100% ose të masave tash të fundit për reciprocitet, nëse nuk kemi përkrahjen miqve tonë për vendosjen e këtyre masave, ato masa nuk prodhojnë efektet e dëshiruara për shtetin e Kosovës. A do të kërkoni diçka nga Serbia në mënyrë që ti largoni këto masa? Unë pres që të dy vendet të heqin të gjitha pengesat për dialog. Cilat janë këto pengesa? Flasim nga Serbia që i bën Kosovës? Por nga ana e Serbisë, para se gjithash është ndalimi i kampanjës për në arenën ndërkombëtare për tërheqjet njohjeve për Kosovën. Kjo është para se gjithash dhe disa veprime tjera që duhet të bëjnë autoritetet e Serbisë. Ditën kur u zgjodhët në kryeministër në parlament, një shprehje kundër shkëmbimit të territoreve ose ndryshimit të kufive. Por në anën tjetër, Serbia kërkon diçka nga Kosova në mënyrë që të arrijë një marrëveshje. Si e shihni ju këto? Mendoj që pozicioni jonë është i qartë me këtë qeveri dhe me mua si kryeministër, nuk ka marrëveshje me shkëmbim të territorëve. Besoj që nuk është pozicion i sodit, po është i mirë njohur i LDK-s dhe këtij koalicioni qeverisë dhe i partnerëve të këtij koalicioni qeverisë që ne dëshirojmë të arrijmë një marrëveshje përfundimtare me Serbinë për njohje reciproke në bazë të kushtetutës së vendit, duke e ruajtur plotësisht, duke mos e diskutuar fare tërësinë territoriale dhe edhe integritetin territorial të vendit. Zoti Kryeministër, lëvizja vetë vendose, ju quen juve Kryeministër i Prezidentin Thaçi, dhe se qeveria ju është zgjedhur për të zbatuar qëfar do marveshje që do të siela i. Në fakt, kush do të negociojë në Kosovë? Për Kosovën do të negocoj unë si kreu i qeverisë, në koordinim me gjitha forcat tjera politike, por barën e barti unë. Unë nuk dëshoj të komentoj tash deklarimet politike të opozitës, është e drejtë e tyre, unë do t'ju qasëm edhe atyre që të bëjnë pjesë e këti procesi. A ndjeni në bashkë me presidentin, i cili siguroi votën vendimtare për qeverinë tuaj? Unë ndjehem borgj ndaj deputetëve që kanë votuar këtë koalicion, kam përgjegjësi para tyre, jo vetëm para tyre, por para gjithë deputetëve si përfaqësues të popullit të Kosovës, ndjehem
përgjegjës para çdo qytetari të vendit. Zoti kryeministër, tashmë janë dy të dërguar të posaçëm për bisedimet ndërmjet Kosovës-Serbisë, ambasadori amerikan Richard Grenell dhe diplomati slovak Miroslav Lajçak. Nuk duket të kenë ndonjë bashkëdim tash për tash ndërmjet tyre, më thonë për çështjen e bisedimeve, apo flasim për procese negociatash? Unë kam pas kontaktet e para, kam pas një komunikim me zotin Lajçak, më ka uru për detyren dhe kemi, i kam shprehur gatishmërinë tonë si qeveri që jemi të hapur për dialog brenda këtyre parimeve që i diskutuam. Merët, edhe ai ka të qarta parimet negociuese nga pozicioni jonë si qeveri e re e Republikës së Kosovës, dhe unë pres që të angazhohemi sa më parë në një proces të dialogu, sepse kjo është interesi etik i vendit. A do të merë një pjesë në bisedime që do të zhvillohen nga zoti Lajçak? Tuk i ditur presidenti që ka thënë se nuk do të marë pjesë në bisedimet të tila. Shkoni, zoti Borrell, zoti Lajçak përfaqësojnë në bashkimin evropian. Dhe ne dim që roli i BE-s edhe roli i SBA-ve në këtë proces janë jetik, po edhe janë të pandashëm në këtë proces. Ne nuk i përzgjedhim të dërguarit në proces të dialogut, të emëruarit në procesin e dialogut, i zgjedhin institucionet e BE-s dhe ne du të ruajmë respektin për ta dhe du të jemi të gatshëm që të ulemi në tavolin për të mbrojtur interesat e shtetit të Kosovës. Zotë kryeministër, kur pritin takimet e para dhe pritin një marrëveshje shpejt me Serbinë? Takimet e para mund ndodhin shumë shpejt, sapo të lirohen masat për lëvizje, për qarkullim, për udhtim. Nuk i di kur mund të arrihet marrëveshja, nuk mund të jap asnjë datë për atë. Krejt varet pastaj për dinamikës së negociatave. Këto masa kur pritet të hiqen? A pritet të hiqen deri më 21 qershor kur pritet të mbahen edhe zgjidhet në Serbi? Po mendon masat... Masat e reciprocitetit, masat e Kosovës ndaj Serbisë. Masat që pengojnë procesin e dialogut nga ana e Kosovës do të hiqen shumë shpejt. Unë pres në bazë zotimeve që kemi marrë nga partnerët ta ndërkombëtar që edhe Serbia të heqë gjitha pengesat për këtë proces dhe të ulimi në tavolinë të dialogut. Brenda këtij muaji? Besoj që shumë shpejt, shumë shpejt. Zoti kryeminist, ju erëzuat një qeveri e cila sipas një pjese të diplomatëve perëndimor, si për shembull ambasadori gjermar, i cili tha se vuri standarde në qeverisje dhe në luftë kundër korrupsionit, sa jeni të gatshëm të vazhdoni të përmbani këtyre parimeve? Ne sot në qeveri miratojmë programin tonë qeverisës të dekarduar me partnerët e koalicionit dhe përveç pjesës e menaxhimit të pandemisë, me disa masat që janë të elaboruar në detal nga profesionistë shëndetësorë dhe planit për rimëkëmbje ekonomike, është pjesa tjetër reforcimit të rendit të ligjit dhe luftimit të korrupsionit dhe në këtë fush, tek forcimi i shtetit ligjor, ju për një periudhë të arsyeshme kohore, do të shihni veprime konkrete, jo retorike. Zotë kryeministri, ju kanë kritikuar për shkarkimin e qeverisë në kohë pandemie. Ju vjen keq për një gjë të tillë? Tash, unë besoj që këto janë më shumë retorik politike e opozitës së tash, e partisë që është në opozitë. Ne kemi qenë mjaft të sinqert në atë koalicion, po ish partneri jonë i koalicionit nuk e ka respektu marrëveshjen që kemi pasur si partner të koalicionit dhe sigurisht për LDK-n ka qenë papranueshme ato veprime dhe ka ardhur tek situata cilën e kemi, po tash kemi një qeveri i tre me mandat plot kushtetues për çu përpara dhe për të mbrojtur interesat e vendit. Zotë kryeministër, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi.